Zjarri e tymi i verdh përfshiu objektin, e ata që qëlluan brenda e edhe jashtë nuk i shpëtuan lëndimeve trupore, por intervenimi i shpejt i zjarfikësve dhe ekipeve tjera bëri që të gjithë të nxirën të gjallë. Në fakt, krejt kjo që pëndodh në terminalin doganor afër aeroportit të Prishtinës është një ushtrim fushor ndërmjet policisë e Kosovës, forcës e sigurisë e zjarfikësve, që për qëllim ka praktikimin e koordinimit ndërinstitucional për reagim efektiv. Simulimi u organizua nga Agjensioni i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për reduktimin e kërcënimit serioz. Mund të themi që jemi unik në zhvillimin e këtyre trajnimeve. Kjo marë parasysh se jemi të fokusuar në ndërtimin e kapaciteteve profesionale me eksperiencë të veçantë që ne e sjellim dhe bashkëpunimin që e kemi në mësimin e teknikave, taktikave dhe procedurave konkrete. Mendoj që ja kemi dalë suksesshëm. Zyrtari Amerikan bëri me dije se deri tani kanë zhvilluar 56 aktivitete në total. DTRA është institucion për reduktimin e kërcënimit serioz, që funksionin e zhvillon tashë një kohë të gjatë. Trajnuesit u zotuan se trajnimet të ngjashme me kapacitete edhe më